Përshëndetje të dashur mi dhe mi kesha. Sot do të marrë mësimin e parafundit të gjuhës italiane për vitin 2015. Titulli i mësimit është I kontrari, të kundërtat, ose siç e njohim në gramatikë me antonime. Le të fillojmë. Determinativo ka të kundërt indeterminativo, e shquar e pashquar, regolare, irregolare, e regullt e paregullt, vokale, konsonante, zanore, bashkëtingëllore, pura, impura, e pastër, e papastër, aperto, chiuso, hapur, mbyllur, facile, difficile, lehtë, vështirë, grande, piccolo, i madhi, vogël, lontano, vicino, larg, afër, primo, ultimo, i pari, fundit, bene, male, mirë, keq, molto, poco, shumë, pak, caldo, freddo, nxehtë, ftohtë, qui, qua, li, là, këtu, atje, giorno, notte, dit, nat, ricordare, dimenticare, kujtoj, haroj. Mirë është që të bëjmë fjali me këto fjalët që morëm dhe aty ku janë foljet të zgjedhojmë. Tjetër do të marrë edhe një bisedim, po në italisht thuhet konversacione, për të lexuar paksa në italisht dhe mirë është që ta mësoni përmendësh këtë dialogun. Le të fillojmë. Beni, tu parli l'italiano? Beni, ti flet italisht? No, non ancora. Io, akoma. Io, akoma. Capisci quando parlo italiano? A kupton kur flas italisht? Un poco. Quando parli piano, senza usare parole difficili. Pra, pak kur flet ngadal, piano ngadal, senza usare pa përdorur parole difficile, fjalë të vështira. Leggi bene? A lexon mirë? Non molto, perché non è facile. Jo shumë, sepse nuk është e lehtë. Io studio molto, un studioj shumë, e voglio imparare bene. Un studioj shumë dhe dua të mësoj mirë. Voglio është nga folja volere që është e paregu, po që do të marrë më vonë. Ky është edhe mësimi i parafundit dhe rishikohemi në javën tjetër me mësimin e fundit për vitin 2015, ku do të marrim se si themi festave në italisht, pra festave të Krishtlindjeve dhe të vitit të ri. Faleminderit për vëmendjen dhe miru dëgjofshëm.